That I take this obligation freely. Pas rajnimi prej 11 javësh, 35 vullnetar të korpusit të paqës janë betuar sot në Prishtinë. Këta vullnetar do të shërbejnë në Kosovë për 2 vjet në kuadër të programit arsimor si mësues të gjuhës angleze. Ata do të ndihmojnë mësuesve të shtimës, Raovecit, Suarekës e vendeve të tjera. Ambasadori amerikan Greg DeLavie tha se korpusi i paqës paraqet përpjekjeve dhe SBA-ve për paqen në botë. Organizing the model United Nations in Kosovo. Vullnetarët e Korpusit të Paqes paraqesin një partneritet midis vendeve tona për të ndërtuar një themel të mirëkuptimit mes dy vendeve. SBA-t janë ndërmiq dhe mbështetësit më të mëdhenj të popullit të Kosovës. Nuk ka manifestim më të prekshëm të SBA-ve për të shtrirë dorën e mirësisë sesa prania e vullnetarëve të Korpusit të Paqes. Qëllimi është të ndihmojmë popujt ku shërbejmë, t'i njohim ata si dhe popujt të dinë për Amerikën. Në ambasadën time, i kemi disa përfaqësues të korpusit të paqes dhe jeta e tyre ka ndryshuar në këtë shërbim. Ju shprej mirënjohje familjeve që kanë qenë mikpritëse të këtyre vullnetarve. Kam mësuar shumë gjatë dy viteve të mia këtu në Kosovë edhe ju do të mësoni. Drejtoresha e Korpusit të Paqes në Kosovë, Darlene Grant, tha se 35 vullnetarët e rinj do të ballafaqohen me sfida të reja dhe me një kulturë të re. Ne jemi sot këtu që të shohim 35 amerikanë që marrin detyrën për të jetuar larg shtëpive të tyre, larg familjes dhe miqve. Detyra e tyre është të kuptojnë sfidat, rregullat e ndryshme dhe fal Zotit, makiatot shumë të shishme. Ministri në detyrë i arsimit të shkencës dhe i teknologjisë Arsim Bajrami, duke i uruar mirëseardhje në Kosovë 35 vullnetarëve amerikan, tha se nëse vazhdon të jetë ministri i arsimit, do të ofrojë atyre kontrata të përhershme pune si mësues të gjuhës angleze. Të nderuar vullnetar, ju dëshiroj shërbim të mirë, ju dëshiroj të kaloni sa më mirë, ju dëshiroj që mos ju mungoj shumë familja, që këtu jo vetëm të punoni, po gjeni edhe kohë për të argëtuar, të keni kontakte sa më shumë me komunitetin, ju dëshiroj që sa më shpejt të përfundoni këtë, dhe po që se unë jam ministër i arsimit, në atë kohë unë do t'ju ofroj edhe kontratat për hershme pune, që të punoni në Kosovë, që t'jeni mësimdhënës të mirë, mësimdhënës të gjuhës angleze, sepse me këtë do të pasuroni edukimin tonë dhe do t'ju mundësoni trive që vërtet ata të shohin i tarë në çfarë dhe meritojnë. Ndërsa vullnetarët u shprehen falënderues për familjet Nikoqire. Për neve, sot është një ditë shumë emocionuese, por edhe e pikëlluar. Ne po shkojmë në vende të reja dhe duhet të themi mirëpafshim. Por ju jeni familjet tona tani dhe gjithmonë do të mbeteni ashtu për ne. Shpresojmë që familjet tona në Amerikë nuk do të jenë gjeloze, sepse ne tani kemi dy familje edhe dy vende që quhen shtëpi, Amerika dhe Kosova. Kur doja të bëje diçka vetëm, baba im në Kosovë me thoshte, jo vetëm, vetëm u shumë keq, bashk është ma mirë. Kur doje të pije kafe vetëm, a me thoshte, pim kafe bashk është ma mirë. Kur doje të shëtisja vetëm, a me thoshte, jo, do të shëtisëm bashk, sepse bashk është ma mirë. Ne këtu jemi Amerikanë, jetojmë bashk me familjet kosovare, do të përnojmë bashk me komunitetin kosovarë, do të mësojmë bashk me Kosovaret, Amerika dhe Kosova se bashku. A pëthua se, sepse baba im ka të drejt, bashk është ma mirë. Në vitin 2014, në Kosovë ka ardhur grupi i parë i vullnetarëve të Korpusit të Paqes. Presidenti John Kennedy themeloi Korpusin e Paqes me anë të një urdhri ekzekutiv me 11 mars 1961.